A ka jetë pas dekjes? Unë e thash fjallën po, tine është... Por unë du më rikthy, a ka jetë pas dekjes për kafshët? Me që për njerëzit ka? Unë të thash dhe njerët e gjitha ato qenjet e gjallësat që ka kryu Zoti, i ka kryuar në shërbim për njerëzit, edhe kafshët që i unë juve, po në, profeti Muhammed thot, edhe Zoti thot, që kryova engjit, pa epshe dhe pa mëndje. Kryova kafshët me epshe dhe pa mëndje, kryova njeriu me epshe dhe me mëndje. Pra të gjithë gjithë ka dhe njeriut, si qene me për kryer e kësaj botë. Edhe kafshët shkojnë në shërbimin tonë, ato që bëjnë kurbani pjesë, seleksionohet gjatë jetës tyre. Pra të gjithë ato, Zoti, thash dhe njëherë, për shpirtin, asnjë se di se që ato ndodhi për mrapa. Ne mendojmë që të kthehemi prapë në botë si njerëz, si krijesë më e përkryer dhe të shërbejmë prapë për njerëzit dhe vetes tonë. Problemi është që neve të gjithë bashkë duhet të kuptojmë që të jetojmë këtë botë që na ka dhënë Perëndia, të jemi njerëz që i shërbejmë vetes tonë po edhe njerëzve dhe me veprat tona të mira të vjen paraqitjen para Zotit, që i cili na cakton një vend ku ai e di më mirë se ne. Deshta më ndalë këtu të rinjallja, baba mundi. Shpesher kanë thonë që reinkarnimi shumë për njerëzve e besojnë që shpirti jonë kur vdes futet në një trup tjetër dhe kështu vazhdojnë me u futë në shpirti jonë në trupa tjerë dhe sa të arrinë për së shmërinë, ta mund karmën. Gjykimi bëtë të drejtë e për Zoti. Së mund të bëjë asë njëri. Asë ne, kemi fetarë. Për si është rinjallja, si pas asnjë s'ka vajta tjetër shkëthyre në të botë, ose ka këlluar në trup tjetër. Asnjë se di, përveç Zotit. Prandaja, njeriu të shërbej në këtë botë, dhe të thash dhe qëpar, dhe po të them prap, qa do mbjellës të botë, do korësh në tjetër. Pra dhe kjo është fjallë që... Bravo. Don Mikel, a ka jetë pas dikjes për kafshët? Së pari, është një thanje shënpalit prej 14 letrave që ju ka shkru bashkive të ndryshme, ne dim se është njëri në deraposu që ka arri deri dhe në zënësit e ti deri në truje tona, i lire. Dhe a i thot për një arse se atë dhe u jynë është qëllë. Më thonë në arsyja pëse Zotit dikutja faljetën, është që të kthejet atje. Dhe normal në vështrimin të krishterë, krishti thot shumë qartë, unë jëmë rruga vërteta dhe jeta, por thot edhe me një vend tjetër, unë jam rinjallë dhe jeta. Jo që këtu pak ka hapsira që ne të filozofojmë, duke referuar shumë pak shkrimeve të shenjta dhe sidomos që duhet në ashtë në këtë vështrim të jemi edhe ma të fuqeshëm edhe ma unik, ne duhet të fillojmë nga Abrahami, që e quim një të krishtert, apo besimi islam që e quim një Ibrahim, duhet në kontekstin e tërsishëm ti të kuptojmë, që do të thotë me bashkë me bashkëshortën e ti Sarën dhe Hagarën, që këtu tjetë edhe mendimi unë gjithë përfshirës rrëthësaj, dhe unë mendoj që duke përfshirë këtë realitet e tërsishëm, nuk shohim, nuk hasim në asnjë mënyrë që kafshët mund të jenë, dhe më thonë, pjesë e kësaj gjendje të përsosur shpirtërore, që Zotë e përashe, dhe më thonë, jo përkosisht, por e përashe një jetë përjetëshme. Procesës e si do të arrijë deri atje, unë e ceka më parë këto përvojët e disa shkencëtarëve që i kanë mokë, nuk do të thotë se është të tërë jeta e jam shushme në këto përvojët vogla, se u ceke dhe, se thash më herët, është një loj kufiri që nuk kalohet për tej, do më thonë, ne nuk dijit se nuk flitet për gjyqin e jetës, nuk flitet për takimin me jetë të përhershme me Zotin, për ashtu se ne do të balafaqohemi me realitetin tonë. Kuptohet se ne nuk do dalmi vetëm para në gjykatësit, po do dalmi para prindit. Kjo është koncepti, dhe më thonë, që ai pozitiviteti, që ajna paracitet si prind, po të paracitet si gjykatësat, ere nuk i di kush mund të shpreson të një jetë të tijel. Kështu që vështruan nga
sa I përket kafshëve, kuptohet se ata duhet ato, kafshët duhet të jenë të respektuara nga ne deri në atë mas, domethënë se ato kanë dhimbje, kanë disa ndjenja, gjithë ato duhet të ruhemi nga elementet e sadizmit, që mos të mundohen ato, mos të keqpërdoren, mos të vriten me mund, mos të mundohen variantat ndryshme, mirë po kjo është e tëra, dhe më thonë edhe përgjësia jo ndaj tyre, por edhe ato si krijesa, ashtu në Zoti ka para pa, dhe më thonë natë status të tëne, dhe unë shumë qartë e shprehur në shkrimet shenjta, se vetëm njeriu është dalluar nga gjitha qenjë tjera. Dhe me ramin që u cek ma herët nga kolegu femi, nga ramja njeriut, apo ne që nga mkata, apo largimin nga kopshti edinit, është rënuar në gjajshmëria jonë me Zotin. Por jo themelet tona, themelet kanë metë. Në më thënë një minjarë gjithë kina metë si krijesa fëmijë Zotit që na pretë të këthemi të ajë, kurse në gjajshmërien me ta, është lënduar dhe është rënuar në momentin kur njeriu lakmoj, dhe më thonë, si mas përshkrimit shumë pak janë shkrimeve qenjta gjithë, nuk ishte në pytje mbulla, por ishte diçka lakmija, që është edhe sëtë. Dhe më thonë, edhe njeri e ka provu një jetë pa Zotin, edhe dim se nuk ka shku shumë larkë. Dhe më thonë, faktikisht ka mrejt dherit e vdekja, jo më larkë. Kështon që edhe kjo është një thire që vetëm njeriu këto bën lënë të kuptojmë që është I thirën në jetë pasat, në jetë amshuar dhe asë një krijes tjetër. Dhe duke parë vërtet në të shemi në këtë teatr apo kur shkojmë një qytet bukur, shkojmë një godin të mirë të bukur, puna parë nërmen se në shkon të arkitektit, të projektantit, të realizus të punimeve, shkojmë se ajo vetë nuk ka bimë prej tokës. E vërtet. Dhe vërtet nëse shojmë edhe ne të ashtë krijesat, duke filluar nga planetet e ndryshme, më një funksionalizim, ashtë për sosën, ashtë për pikt, në shojmë se ashtë një projektant që gjithë shka ka pra pa, dhe jemi të ljumëton, që jemi njerës, që Zotin a ka thirë një jetë, dhe duhet vërtet të ndjejmë vetën ma të sigurët dhe ma të gëzushëm për faktin se jemi të thirë një jetë me te, me njetë mirë, si që përshkrujnë eksperiencët e voglat të njerëzve në vdekin klinike, që përshkrujnë një, shumë pak besimtarët e përshkrujnë një knatësit thellë shpirtërore, ko adha së që kanë përjetu si një trishtim, jo që I ka frigu dikush, por një trishtim në vete se nuk kanë pas me qka dalin para. Dhe kjo është një mirë, është një stimulim, është një thire, për gjithë njerëzit vullnet mirë se ne do të aplëcojmë dhe tyrën tonë, varsisht sa do t'jemi të kujdeshëm dhe të ndërgjeshëm me vetën tonë edhe me të mirën e të afërmi të. Sigurisht, bravo. Po, Gjali, a kohet pas dhekjes për kafshët? Tani, djetarët mësliman, shumica e tyre, janë të dyzuar në çështjen që a do të ringjallen si loj, dhe të ndryshme, apo edhe si individ, pra dhe gjitha, së bashku. Nërsa që do ketë, jetë dhe për kafshët po. Naturisht, këto nuk janë gjerat të para-para të gjitha në burimet kryesore, por ajo që farë deduktohet nga këto, është ajo që po them që asin gjë nuk humbet, dhe çdo gjë që është në këtë bot, do të transportohet në botën tjetër. Naturisht, se cila në vëndin e vetë, në parajs të mirat. Dhe ajo që ne kuptojmë nga tekstet islame, shikojmë që pra do t'jen kafshët. Ma disa kafshë specifikisht janë përmëndur, për shumëll. Nga, për shumëll, profeti përmënd qenin e atyre herojnëve të shpelës, djemëve të shpelës, thotë për shumëll. Përmënd deven, për shumëll, që vjena afer profetit dhe janë kohet, dhe të jetë në gjenet, thotë për shumëll. Ka përmëndur dhe disa kafshë pra në mënyrë specifike që këto do t'jen në gjenet. Dhe nga kjo, djetarët islam kanë zjerë atë që asë gjë nuk humbet, gjithë gjë do të ruhet, gjithë gjë do të shohet atje. Në njëherë mundet të sjellë konfuzion kjo, si ka mundësi, ka që shumë njerës, ka në ardhë, ka që shumë kafsh, ka që shumë gjëra, ka që shumë I fjellë. Islami ka me një
përgjigje simbolike këtë, edhe të fortë dhe të vërtet, natyrisht, Allahu Ekber, thotë, sepse Allahu është më i madhi. Dhe nuk ka gjë të vështirë për të, nuk ka gjë që është madhe ose e vogël për të, sepse ai është më i madhi. Për shembull, bota vetë në universin që ne vetë dimë është si një unazë shkretëtir, edhe çat këtë ardhë, çat të shkoj, e çat të vi, nuk është asgjë më fjalë krahasim me fuqinë, se kur themi absolute do të thotë e pafundme. Pra, neve nuk mund të ta konceptojmë të pafundmen. Madje profeti na tregon që ne s'konceptojmë dot xhenetin. Thotë në një thënie profetike, pra Allahu quhen hadithe kutsi këto. Hadithet e shenjta, pra që fletë Allahu, por nuk është në Kur'an, dhe thotë që kam përgatitur për robët e mi të mirë, për njerëzit e mirë, atë çfarë nuk e ka parë syri, atë çfarë nuk e ka dëgju veshi, atë që nuk ka hyrë në imagjinatën njerëzore. I tillë është xheneti, e tillë është parajsa, aq e bukur saqë njerëzit nuk mund ta përshkruajnë, i kalon të gjitha kënaqësitë që ne mundet të imagjinojmë madje në këtë botë dhe se imagjinojnë dot. Pastaj mendo pastaj që të imagjinojnë individualitetin e Zotit nuk është, është e pamundur. Sa të që ta bëni gjë të tillë, mos u rrekni ta bëni, thot profeti, se se bëni dot. Bravo. Themi, a ka jetë pas dike si mas Biblis për kafshët? Për kafshët, bazës saj që unë lexoj Biblën një, nuk është e thanën se po. Por, për ata që njohin doktrinën kristiane, din që do jetë milenjumi i Krishtit i cili kur të kthehet, do të sundoj mbi tokë, pra për 1000 vjetë kështu është një epokë. Tani, a në nënkuptan kjo 1000 vjetë të mamë kështu tonë, ata jo, së është një fjane nuk e dim sakt, por kështu të thuhet milenjumi. Për shkërëmë, atje përshkruhet se në atë kohë, duani edhe qenjë do rrinë bashkë. Edhe kafsh tjera kështu kështu. Mirë përsh të teologët e interpretojnë si kjo është një metaforë, është një simbol, se nuk do thotë që... Shembull figurativ. Një poz, nuk do thotë që në parajs do jenë edhe këto kafsh, po të regon atë armisin se është, apo të regon si do jeti jeta për gjatë mbretrimit të Krishtit, se nuk do të ketë ma smundje, konflikte, luftra, kështu kështu, dërsa i po sundon këte botë. Kjo është diçka e re që ndoshta mund të dëgjohet, ndoshta apo prej tjerëve, po brenda kësaj mbretërie sigurisht se kafshët do të jenë në pjesë e asaj mbretërie. Por që të jenë në parajsën e amshushme, Bibla nuk na jep një spak edhe një varg që aty do jenë. Mirë, po një gjë që ne si e kuptojmë është kështu. Ka përplot gjëra që Perëndia për shkak të sovranitetit të tij dhe profanisë të tij, mundet me bëjë gjëra që kush jemi ne, mi thonë, a bëhen a nuk bëhen. Kështu që nga kjo mund të them që Zoti mund të bëjë vetë çfarë të donë. Sa i përket aspektit fizik, cekët të shëngjoni që ishte një apostulli afërmi Jezusit edhe që shkruan Ungjillin, përmend veç për trupat e njerëzve, që do ta kenë një trup të ngjajshëm, dhe shprehimisht thuhet kështu, thot emri i tyre do të jetë në ballë dhe nuk do të ketë më nevojë për dritë, për lëmba, as për dritë dielli, sepse do të ndriçojë drita e Zotit në ta. Duhet ta kuptojmë se mbretëria qëllore apo parajza nuk është një ambient ku do të na kënaqen gjërat fizike. Por është një gjendje që e tha bukur edhe kolegu, që e thot Shënpalli duke drejtuar Romakëve kreu i 5, rreshti 12, thot ajo që ka syni njeriut nuk pa veshë, njeriut nuk dëgjojnë këtë jetë, thot atën do të apërjetojnë. Dhe më thonë është një gjendje shpirtërore, jo në diçka që duhet të kompenzoj më ndër një mënges, apo ndër një epshe tonë, apo ndër një kërkes, apo ndër një lakmi që e kime në këtë jetë, dhe më thonë nuk përfshien to, por është një gjendje shpirtit, një gjendje ku gjitha përgjigjet, nevojat, aspiratat që mund t'i këtë, një individ do t'i gjenë ato. Ashtu përshkruhet pra parajsa, dhe në të cilën shprehimisht është i thirrur vetëm njeriu, dhe ju nuk, janë këto fenomene që përmenden, por nuk ka ndonjë thirrje apo premtim konkret të kafshëve aty.